Familia e Costantino Kaçifas ka të tjera akuza për Shqiprinë. Teksa po afrohet 40 ditë që Costantino Kaçifas dhe organizimet greke kanë bërë që familia e ekstremistit të nisë akuzat dhe të rrisë tensionet në Bularat. Këtë herë ka qenë motra e ekstremistit e cila ka folur për mediat greke. Ermioni Kaçifasi akuzon shtetin shqiptar se si pasaj nuk ndihet mirë as me kujtimin e vllajt të saj. Ata kanë frikë nga kujtimi i vllajt tim, më shprehur ajo. Ndërsa Motej ajo ka treguar se drejtësia shqiptare vazhdon ta marrë në pyetje përvarimin e vllajt të saj. Prindrit e mi janë të shqetësuar dhe të tmerruar për atë që po na ndos, ka thënë Ermioni Kaçifasi.